Banorët serb larguan barrikadën e ngritur në fshatin Zupç në rrugën Mitrovicë-Ribariçi prej mbrëmjes së Sëpremtes. Pjesëtarët e Kforit konfirmuan se I kanë bindur banorët që të largojnë barrikadën, e cila ishte vendosur si shenjë kundërshtimi ndaj hetimeve lidhur me djegjen e pikave kufitare 1 dhe 31 më 26 korrik. Rruga është zhbllokuar, njoftoi zëdhënësi I Kforit Hans Dieter Victor. Diskutua me serbët dhe gjatë natës bllokada u lirua. Ati ekziston një lloj tensioni, kjo është e vërtet, por është relativisht qetë dhe ka liri televizjes saj. Pa dhënë detaje për veprimet e misionit të NATO-s në veri në rast të përkeqësimit të situatës, Victor theksoi gatishmërinë e misionit për ta menaxhuar gjendjen e sigurisë. Nuk publikojmë detaje për operacionet apo numrat e trupave, por të jeni të sigur se kemi mjaft ushtar për të përballur me çfarëdo lloj situate, thaj. Barrikadat rrugore të serbëve u vendosën pas aksionit të policisë së Kosovës për marrjen në kontroll të pikave kufitare në Jarinj dhe Bërnjak në veri të vendit. Ato u hoqën në disa rrugë, por qindra serb, banorë të fshatit Zupç në komunën e Zubin Potokut, që prej Sëpremtes rivendosën barrikadat, në shenjë proteste pas informacioneve se policia e Kosovës ishte përgatitur të kryente një arrestim. Aksioni për arrestimin lidhej me hetimet për ngjarjet e fundit që ndodhen me djegjen e pikës kufitare 1 në Jarinj dhe vrasjen e policisë kosovare në ver Zymberi. Banorët serb të veriut vendosën të hiqnin barrikadat në disa rrugë pas arritjes së një marrëveshjeje me komandantin e Kforit, por paralajmëruan se do t'i rikthenin ato në rast të kryerjes së operacioneve për arrestimin e të dyshuarve për ngjarjet e Jarinjës. Pak ditë më parë u fol për një operacion të njësive speciale të policisë kosovare në veri të vendit, por Bylër deklaroi se në fakt ishte vetëm një stërvitje në jug të Mitrovicës. Megjithatë, serbët kërcënuan se do t'i rivendosnin barrikadat.